Zjarri që po vazhdon të djeg shkurre dhe kulota afër fshatit Zogaj të Tropojës nuk është arritur të shuhet as gjatë natës. Edhe pse gjatë ditës së sotme është punuar nga kapacitetet e angazhuara në dy drejtime për izolimin e vatrave të zjarrit në mahallën e epërme dhe në veri të lagjes Hadarmataj, në kodrat e Stobertës të fshatit Zogaj, për momentin është bërë vetëm izolimi i vatrës së zjarrit. Flakët tashmë janë afruar zonave pyjore të fshatit Zherkë, duke rrezikuar kështu hapjen e një vatre të re zjarri. Për të bërë të mundur shuarjen e vatrës së zjarrit në këtë aksion janë angazhuar trupa të forcave të armatosura, batalioni komando me 100 efektiv, si dhe 12 mjete, të repartit ushtarak, si dhe 2 autozjarr fikse. Në çdo sezon veror, vatrat e zjarrit i gjejnë prezente nga veriu në jug të Shqipërisë, ku fajtore nuk janë vetëm temperaturat e larta, por edhe vetë banorët që i vënë zjarrin pyjeve për të hapur kullota të reja, pa menduar kështu për katastrofën mjedisore që ata shkaktojnë.